Muzikës shqiptare, kompozitori Vasil Tole i shton një tjetër vepër. Kabat me gërnet e violin është konceptuar nga autori si një përmbledhje dhe dokumentim i mjeshtrave të mëdhenj që kanë lënë gjurmë në këtë gjinim muzikore. Antologji do dhe quaja e mjeshtrave më të mëdhenj të kësaj muzike, të cilët kanë krijuar identitetin e ri të qytetit shqiptar në muzik, pra fundi shekullit 19, fillimi shekullit 20 deri më sot, do ta quaj që libri është multifunksional nga përbërja. Do më thënë shërben edhe si guid, shërben edhe si libri studimor, shërben mënyrë të veçantë si dokumentim. I kam dhënë shumë prioritet i fakti dhe në libri janë të dokumentuara 30 kabat më të mirat për klarinet dhe për violin. Kjo vepër që ka parë së fundmi dritën e botimit vjen edhe me një risi. Tash më të gjithë lexuesit përmes një kodi skenimi do të kenë mundësi të njihen me të gjithë krijimtarin e autorëve në libër përmes platformës YouTube. Kemi përdorur një teknikë të re të QR kodit, pra ku tashmë në CD-n e munguar mund ta skanosh me celular QR kodin përkatës dhe lidhesh direkt me kabanën e mjeshtrit, çka do thotë që i vën në funksion edhe syt, edhe dëgjimin për të marrë një bredin të caktuar siç është në këtë rast kabaja e madhe me gërnet dhe me violin. Kabaja e luajtur me gërnet apo me violin, e njohur prej më shumë se 150 vitesh, është lloj formimi më i plot në muzikën popullore me vegla të Shqipërisë së Jugut.